Sepse në qoftë se e kemi vendosur të standart, hajde ta mbajmë. Edhe për Ramë, edhe për njerëzit e Ramës, ja këta që shkojnë aty. Gjithta. A janë këta delet që ja rrotullon argumenti Ramën në gojë? Ha? Sepse kjo është e njëjta gjë, hajde ta flasim tani nga krau tjetër. A janë këta delet? A është ai ky Gjergj Luca personi që që po e mban argumentin e Ramës tani në këto momente? Sepse ky standard lingvistik u vendos dhe u kualifikua atje. Pra, u standardizua atje ligjërisht. Kryesia e kuvendit nuk ka shkelje tha te ky standard lingvistik. E përderisa në tembullin më të lartë demokracisë, që është parlamenti, lejohet ky standard lingvistik, atëherë pse mos ta lejohet neve? Ky do të jetë standard tashmë popullor lingvistik. Sepse këtu kemi arritur. Është një bastardizim që po i bëhet i vend. Pra për këtë vend, jo vetëm me votën, por këtë vend po e shkatrojnë edhe nga vlerat morale. Asnjëherë s'kisha dëgjuar në parlamentet flisin atë. Asnjëherë. Zero. Edhe fjala më periferike e mundshme e nënkuptuar, jo kaq banale dhe janë pornografike. Sepse nuk është as është pornografi e gjallë. Ai diskursi që mbajti kryeministri dje në parlament. Nuk ka qenë asnjëherë në Shqipëri. Të vend pasi e rrënuan, e vodhën, ja larguan njerëzit tani dhe po e përçudnojnë. Është përdunim këtu.